Dion të mbetet alarmante situata e prekjes nga COVID-19 në vend. Për të gjitha thirrjeve të epidemiologëve dhe mjekëve, shtrimet në spital COVID-1 dhe 2 mbeten në nivele të larta, ashtu si kurse edhe numri i rasteve të reja. Janë kryer 474 testime për të dyshuar të prekur me COVID dhe janë konfirmuar pozitiv 101 raste. Aktualisht, në spitalet infektiv COVID-1 dhe spitalet Shefqet-Ndroqi COVID-2, po trajtohen 122 pacient të konfirmuar pozitiv, ku 14 pacient janë në terapi intensive dhe 4 prej tyre janë të intubuar. Fatkesisht, 24 orët e fundit, 6 persona e kanë humbur betejën me koronavirusin. COVID-19 i merr jetën mjekut 53 vjeçar Anibal Byberi dhe një 28 vjeçari. Të rinj që kërkojnë ndihmë të specializuar në spitalet COVID-1 dhe 2 janë shtuar ndërsa njoftohet se 24 orët e fundit kemi vetëm 13 të shëruar. Nuk e ka fituar dot betejën me sëmundjen mjeku pneumolog 53 vjeçar me origjinë nga Tropoja, banues në Tiranë, si pasojë insuficiencës së rënd respiratore, pavarësisht përpjekjeve të stafit të spitalit Shefqet-Ndroqi. Fatkeqësisht, një i ri 28 vjeç nga Shkodra, i shtruar për disa ditësh në spital, me gjithë përpjekjet e mjekëve nuk ka mundur të mbijetojë. Ka humbur jetën dhe pas përpjekjeve të ekipit mjekësor, një 68 vjeçare nga Tirana, një 71 vjeçare nga Kurbini, një 79 vjeçare nga Durrësi, me disa sëmundje bashkëshoqëruese dhe një 77 vjeçare nga Shkodra. Mjekët dhe epidemiologët bëjnë thirrje për kujdes pasi periudha vjeshtë dimër do të jetë edhe më e vështirë.